Për shumë Sinani një fitore e pasë sot 3-0. I knaqur për skuadrën tuaj? Normal, i knaqem për rezultatin, edhe për lojë normal. U zhvillu një ndeshje e fortë, besoj që të quenë të bënë më të mirën e mundshme, po atë edhe që jam i knaqen për gjitha satë. Kusht pikati me tepër, si për shumë, në reparte po themi? Unë besoj që gjithë kanë spikat, kanë lujtë fort, kanë lujtë një lojë mjaft mirë. Vim as një humit pësu mjaft për para, kështu që besoj që ba një këfesht mirë dhe gjithë kanë lanë maksimumin. Gjithë janë spikatin sëtë. Profe, do të një ndimese madhe për ju ndeshje pas ndeshje? E falenderoj shumë për kontributin, për dëshiren, që vjen me dëshirë më të madhe, kontribon atë ekipi jonë. Juroj dhe shumat mirë, të vazhdojnë në punë, të vazhdojnë këtë rritëm, se besoj dhe tjetë një shumë shpet dhe tjetë një dorë mjaft i mirë në futbolin tonë. Të dhëtë diferenca e Partizanin, e të arruni vendin e parë? Jo flikni për Partizanin, në unë e di që është në vend 2 dhe 3 Skënderbeu e Bylis, kështu që kena një kampionat fort, me gjitha që jena pik për pik, objektivi jonë është me fitu ndeshjen e rrallës, në tjera t'ja lojmë në rrugës t'ja lojmë kosë. Shkodra juaj po kontribon për ekipin e parë. Disa futbolliste janë pjesë e Vllaznisë dhe të tjerë janë drejt rrugës. Jam i kënaqur tam drejtë. Kur mundi tyne shpërblet dhe talenti tyne shpërblet, dy tre lojtarë janë afruar në ekip të parë dhe besoj që siç e thash edhe më parë si për Doden, që besoj se vetë një element mjaft i veshur i futbollit shqiptar mas pak kohëve, besoj se edhe dy të tjerë do të ndëgjojë zonën për mirën e futbollit shqiptar. Jam i kënaqur, pasi kjo është puna kryesore e akademisë. Titulli kampion është në objektivin e Sinanit. S'pëlqen me fol për titull kampion, pëlqen me fol vetëm për ndeshjen e rrallës, të fitojmë ndeshjen e rrallës. Është po atjetër objektiv titull kampion çdo kush më fitu, por e shoh një kampionat fort dhe edhe çuret nuk duhet me vënë presion, kështu që besoj se na kena objektiv kryesor me fituar ndeshjen e rrallës. Me çfarë përmend ndeshjen e rrallës? Me Tiranë? Luhet me Tiranën kundër Tiranës. Dhe normalisht skuadër e fortë, ndeshje e fortë. Sukses. Faleminderit.